Kënga e me parë ishte Bajram Begu i Ri, është një këngë shumë e vjetër, edhe ata pritë që me malë, hajde, knofer ke, edhe unë knësha. Për ndryshe, kur isha këtu në Kosovë dhe me migje, me migjallara dhe kësejnë, ata kam po që me u këndu në diçka do si vdalin ka të Bosnës edhe ashtu që e përdorësha. Sa i përket vërshakistës, nona me mu kënojke. Kur ishte diçka shqip baba me mu kënojke, sepse dhe baba, për fatkesh, s'kom asni një qizim të rrujton, sepse në Radio Prishtinë në atë kohë i ka pos shumë do kongë ku i ka kënu si back vokal, si vokal për qizë. Por, ndoshta, më zbesoj që s'ko, po nështë pak më këthuje mi njekë, do shokë që ka i kam atë duke punu, nështë shemujt me gjithë. Shumë mirë ka këndu edhe babi, edhe shpesh dhe gjoj ke kështu dhe kur u pregatit që une për diçka në i album, a diçka, këtu du është pak mos u lodhë, përdore këto teknikisht më tregoj këtë senë, për cilat gjëmë falendru, shtu dhe edhe në gjyra me cilën unë e kumlion një shtët brenda shto 20 vite që nuk jam edhe kont për cilat fajtori maj madh është në gjati edhe tekstet cilat i ka shku shumicën e Zi Krasniqi. Kemi pas shumë bashkëpunëtore, ma shumicën e teksteve a i ka punu, tani a i mi ka njoftë edhe problematikën, edhe këtë ato problemet ku isha unë i dopë sa i përket shqipjes edhe shqiptimet e fjallëve. Por, që, në pleshnisht tash, edhe pensojnë gjuhën, edhe kur gaboj diçka e kom pak si ma letë, ama jo. Po tani rast në Tiranë, isha musafirë edhe mësesi i programit, kolegu ju e përmendi këtë problem të me dhe unë nuk prita qatë. Edhe kërkoj këtë prej me, hajde të rëgonë të shkatin nga jetë, sene, unë u hu pa qysh me folje, zdije, sene, e unë të folje të mundu vetë në atakojshin krejt, ashtu të sala u konë më zvetë. Edhe gjëndë dhe sene ku jeta është shumë e shkurtë dhe ndohet një rivë me rrujt për të mirë dhe çdo minutë me pas kujdes, edhe me sjelljen, edhe me kanë rrinë, me zjedhë, shoshninë. Tani edhe nëse ka nevojë ndro edhe vendin, sepse shoshnia e gabuar të afron vetëm probleme, belaje, unë shukur Zotit, për që të gjatë dhe të një vjetë, një më kalitë, edhe me të mira, edhe me të shia, edhe me sene, e që ta shërkohë ku jetoj kështu të bashkë që shduhet, edhe si duhet, me të gjithë afërmi të mi, edhe me shoqen, edhe me vajzë, edhe me vlanë, me dy nipa, edhe me mesën, jetë apo kalion kështu të. Edhe po e reflekton atë energjinë pozitive dhe ato që po e shijon kështu. Diçka që më ka bërë përshtypje është edhe që gjatë kohës kur jeni marrë me muzikën, ju e keni përfunduar edhe ushtrinë aso kohë.